Dacă unii sunt ca nevoie urgente pentru bashkëpunim të tërcjellë, si dhe lobimi somë të suksesshëm në institucione shtetërore për të marrë kulaçin i cili në mënyrë të natyrshme u takon shqiptarëve në Maqedoni, dhe jo vetëm për interesat e tyre të ngushta të shtëpive botuese që përfaqësojnë, por edhe në interes më të gjerë në rrafshin kombëtar, përkatësisht në pasurimin shpirtëror të njeriut tonë përmes ngritjes së vlerave në literaturën shqiptare që prodhohet këtu. 17 shtëpi botuese shqiptare vendosën që të bashkojnë forcat e tyre në krijimin e subjektit të përbashkët shoqata botuese shqiptar, që është shoqata apartiake dhe krye këput profesionale në ndërtimin e vet. Atë botues. Shtëpitë botuese shqiptare në Maqedoni jo një herë, po shumë herë që nga ekzistimi i tyre në dekadën e fundit e kanë dëshmuar sinqeritetin e tyre kombëtar me veprimtarinë e tyre konkrete që kanë dhënë në kontributin e tyre në afirmimin e çështës kombëtare. 17 shtëpi botuese shqiptare të bashkuara në shoqatën e botuesve shqiptarë më të tjerë do të përpiqen që me realizimin e projektit madhor edicioni i botimit libri shkollor, edicion ky i cili do të jetë i specializuar për botimin e teksteve parashkollor, shkollor dhe universitar të ia marr atë monopol që sot e ka shtëpia botuese private maqedonase, e cila edhe më tutje shtiret se paraqet interes shtetëror, profesor në delo nga botimi i librit shqiptar. Tekstet të cilat të gjithë e dim se në fakt përbën krimin më të madh edukativ arsimor që i është bërë arsimit dhe populli shqiptar këtu. Me toponimet, me përkthimet jo adekuate, me përmbajtjet ofenduese ndaj shqiptarëve të tjerë. A është i mundshëm heqja e një monopoli dhe krijimi një monopoli të ri në Thojza? Vërtet do të dukej absurde, por ne jemi të bindur se këto 17 shtëpi botuese shqiptare që kanë kërkuar marrjen e monopolit të botimit të tekstëve shkollore në gjuhën shqipe në Maqedoni, në fakt dhe realisht nuk krijojnë monopol të ri, por se krijojnë kushte dhe rrethana normale ku do të prodhohet teksti shkollor shqip këtu. 17 shtëpi botuese shqiptare kundrejt një shtëpie botuese maqedonase Prosper Nodello, e cila në kuadrë të saj ka vetëm një shqiptar të emëruar si redaktor për gjegjes, që mbi 150 tekste shkollore në vit i prodhon. Ka kundrejt këtyr Prosper Nodello si kemi 17 shtëpi botuese shqiptare me 300, mbi 350 bashkëpunëtorë profesionistë. Këto fakte si dhe irritimet e viteve të fundit të disa shtëpive botuese nga Ministria e Arsimit, e cila në shpallin e tendereve për marrjen e tekstëve të caktuara, shtëpit botuese shqiptare që konkuruan për këto tendere, si për shembull shtëpia botuese Konica me librin e lezimit të klasës së tretë, shtëpia botuese Logos me lektura shkollore dhe me dy libra të lezimit të katërtën dhe të pesën, pastaj shkupi në tre tendere të lekturave shkollore dhe një libri të lezimit të klasës 4, përpjekjet e disa shtëpive botuese shqiptare të tjera për të marrë ndonjë sobë nga kulaçi i quajtur tekst shkollor, të shtëpive botuese Voka, Çabe, Luma, Album dhe të tjerave, gjithmonë kanë rënë në ujë, shkaku i profesionalitetit në Thojza të madh të zotëri redaktorit i cili i shërben një antishqiptari Pavle Petrov.
Ofendimi edhe më i madh është për shqiptarët që vite me radhë kjo shtëpi botuese maqedonase private Prosvet Nodelo përkundër funksionarëve shqiptarë që në vazhdimsi mbarin pjesë nëpër disa struktura të Ministrisë së Arsimit dhe entit të mëparshëm pedagogjik, trekëndshi Ministri Prosvet Nodelo enti pedagogjik në mënyrë të perfeksionuar funksionon në dëm të shqiptarëve dhe pa dijenin e njerëzve dhe punojësve shqiptarë në për këto institucione. 17 shtëpi botuese shqiptare kanë potencial kadrovik dhe profesional për të botuar librin shqip, shkollor shqip. Nëse të gjithë së bashku angazhohemi në këtë drejtim, mendoj se në ata njerëz që janë dhe do të jenë në Ministrinë e Arsimit, entin pedagogjik dhe në instancat më të larta në qeveri, 17 shtëpi botuese shqiptare, nëse nuk e kanë këtë përkraje, respektivisht përkrajen e cilën e kanë kërkuar më 1 shtator të këtij viti, ku në mënyrë të qartë kërkohet nga qeveria e Maqedonisë tërheqja e tekstëve kriminale të Prosvet Nodelos, ka përdorimi dhe lejimi i këtyre 17 shtëpive botuese shqiptare që në kuadër të edicionit të tyre botues libri shkollor, i cili edicion do të ketë bashkëpunim të ngushtë me librin shkollor të Tiranës dhe Prishtinës, të nxjerrin të gjitha titujt në gjuhën shqipe në përputhje me plan programet e këtueshme gjatë këtij viti që vjen 2021, pra në këtë vit nxënësi shqiptarë të Maqedonisë të kenë libra pa toponimi maqedonase, pa autor maqedonas për libra të leximit, të historisë dhe të tjerave, për të kenë një pilot projekt të tekstëve të unifikuara shqiptare. Nëse qeveria na injoron, si dhe institucionet tjera arsimore të shtetit, po ashtu, SBSH nuk do të ndërpret veprimtarinë e saj në realizimin e idejës së quajtur libri shkollor, sepse format e presionit dhe faktorit vendosës qeverisë së Maqedonisë për zgjidhjen e kësaj çështje do t'i bëhet presion nga faktori i jashtëm, i cili për shumë shka që ndodhë në rajon ka ndikimin e vetë dhe ne kemi disa kontakte jo formale me disa ambasada dhe institucionet të tjera arsimore në që funksionen në këtu dhe jashtë, dhe jemi të befasuar që kemi një përkraje të madhe për tyre. Prandaj ne jemi të vendosur që shumë shpejt pas hartimit të gjitha gabimeve gjysore përmbajtësore, fyesit dhe shqiptarëve dhe mbi të gjitha toponimistika, shtetin Maqedonas, qeverit të më pashme dhe atë të tashmen, Ministrinë e Arsimit dhe sidomos Prosvet Nodelon të akuzojmë për gjenocid kulturor ndaj shqiptarëve. Ne një gjithë të këtil do të argumentojmë me prodhimet e Prosvet Nodelos dhe të cilat me aftën të shihin përmbajtjet e tyre të azëm nga lënda historisë, ku 95% mësohet historia kombëtare maqedonase. Ju falënderit. Jemi të buar sot këtu në formë të tryezës dhe të debatit të lirë me një qëllim që të rrokim disa nga aspektet e ndryshme të një teme me mjaft interes, që gati një dekadë her pas here po trajtojmë, por në lidhje me të cilin nuk ndërmarrim asgjë konkrete në kuptim dhe në drejtim të përmirësimit të saj. Tema lidhur me të cilin diskutojmë është pra ajo e teksteve shkollore në gjuhën shqipe. Kam përshtypje se në këtë tubim të sotëm, kur marrim pjesë dietar nga tërë truallin shqiptar, do të mundemi sa do pak të sjellim një qëndrim të arsyeshëm lidhur me dëshirën për ta përmirësuar gjendjen faktike të teksteve shkollore në gjuhën shqipe. Kjo nënkupton sjelljen e një qëndrimi i cili përkraj idenë rreth një kulture të plotë e jo të copëzuar, qëndrim ky i cili njëkohësisht duhet të pastruar nga paragjykimet e natyrave të ndryshme dhe nga elementet antishkencore. Gati 20 vjet nxënësi shqiptar në Maqedoni u ballafaçuan me strategjitë e luxhetreve antishqiptar, atyre të Limanoskave e Abazoskave, si edhe disa antishqiptarëve të tjerë, të cilët për të qëndruar në pushtetin komunist përgatitën rreçetat e kuzhinës slave, qëllimi të cilëve ishte ai që shqiptarëve të servohet libra me përkthime të topta të përpiluara si pas shemave a priori. Kjo ide dhe zbatimi i kësaj ideje në tekste shkollore shqipe është, siç u shpreh akademiku Recep Çosja, një atentat mbi kulturën tonë shqiptare. A thua, a nuk është një pyetje, një fyrje kombëtare kur nxënësit shqiptarë mësojnë dhe flasin në gjuhën shqipe me shemën në gjuhë tjetër, me toponomi dhe antroponomi slave? A nuk është kjo një dhunë që gjuha shqipe nuk e duron dot? Ne heshtim dhe nuk e dim se deri kur do të heshtim,
duke ditur me gjithë këte se gjua është prone për bashkët e të gjithë shqiptarve, ku do që ato jetojnë, gjithësisht se gjua është bartë e kulturës shqiptare, pa marë parasysh vendin e të cilin jetojnë shqiptarët. Prandaj askush, përveç nesh nuk ka të drejtë, të sugjeroj dhe të vendosë me çka do të mësojmë dhe për çka do të mësojmë. Ne shqiptarët jemi pronarë të natyrshëm të gjuhës shqipe dhe pikrisht për këtë arsye ne jemi ato që të vendosim mbi fatin e kësaj gjuhe që na e lan amanet të parët tonë dhe që e ruajtëm si nana që rrum fëmijën e vet. S'ka dyshim se kjo është koha e propagimit të demokracisë e të deklarimit se arsimi është e drejtë demokratike. Nëse kjo është gjendja jonë, faktike, atëherë propaguzve të idejës demokratike u drejtojmë me këte kërkesë. Më jep atë që dua unë të mësoj pa ideologji, pa përdhunim të gjuhës, pa histori të rreshme e tjirë. Duke u nisër nga kjo, duhet qenë të vetëdijshëm se ne intelektualit kudo që ndodhemi, jemi vanë në një sprovë sfiduse ku koha për hamendje nuk duhet zaavancuar me veprimet konkrete. Të mos mashtrohemi se bëjmë punë për të mirën e nxënësve shqiptar, nëse libra shkollor nuk frymojnë shqip. Nuk e di se deri kur do të kemi nga 2-3 abetare, një histori të Shqipërisë, 3 libra leximi e kështu me radhë. Kultura shqiptare nuk është kulturë një rrethi të izoluar e që mund të trajtohet varësisht nga disponimi politik i disa individëve dhe personave që para interesit kombëtar çdoherë kanë interese të tjera. Mos respektimi i gjuhës brenda mjedisit ku ajo flitet dhe shkruhet është një alarm që bën te të dukshme shkallën e lirisë së përdorimit të gjuhës amtare dhe të respektimit të drejtave kombëtare. Nëse çështja mbetet ashtu siç janë, kjo do të thotë se ne edhe më tej do të mbetemi të ballafaquar me shkrimin shqip që nuk është në përputhje me gjuhën e mirëfillë shqipe dhe me faktin se shqiptarët nuk flasin ashtu si shkruajnë dhe flasin. Shpia botuese Prosvet Nodelli që boton librin shkollor për nxënës shqiptar në Republik është e angazhuar vetëm me një redaktor dhe një lektor korrektor. Kjo me siguri nuk mjafton për të realizuar botime me përmbajtje cilësore. Kurse libri shkollor i formuar tani ofron kushte për një libër që do t'i plotësojë kërkesat e nxënësve shqiptar pa marrë parasysh kufit politik të cilët ato jetojnë. Dhe vallë në fund pyes, kemi një gjak, kemi një alfabet dhe do të kemi një tekst të përbashkët. Ju faleminderit. Do të doja të përqendrohem drejt përse drejt për disa të thëna të cilat po thirrën këtu, por besoj që jam i fundit ai që marr pjesë në një institucion të cilin po e shoh se si frymon teksti shkollor shqip dhe cilët janë mundësit për të ndihmuar ne. Sot ne mund të flasim me akuza dhe me forma të ndryshme për ata të cilët kanë vepruar kundër tekstit shqip dhe kemi plot të drejtë. Po megjithatë qëllimi im i tubimit të sontëm ma merë menja që do t'ishte tjetër fare, që ne këtë gjendje që kemi trashëguar të mos e vazhdojmë ato tje. Dhe në qofë se do mund t'a bëjmë këte, atëherë do ishte detyra më e madhe, më patriotike nga të gjitha që po bëjmë. Për tekstin shqip që po botohet tani, veçanërisht po flasë në Maqedoni, e ndë dhe sot e kësaj dite, nuk i është dhënë trajta dhe forma e mirëfillë të një botuesi i cili do të vepronte me format më serioze për të konkuruar asaj shtëpijës botuese famkeqe që po e kritikojmë të gjithë Prosvet Nodello, e cila vërtet që ka bërë shumë të liga në kuris të tekstit shqip, librit shqip dhe kulturës shqiptare. Për këtë jemi dëshmitarë vetë dhe edhim të gjithë. Dhe me thënë, në periudhën gjithësisht në dekadën e fundit se cilët kanë qenë intencat, qëllimet e asaj shtëpije botuese, në rënimin komplet të asaj strukture që do duhet të ishte originale shqipe dhe zaventësimin e saj me toponimet të huaja slave, përfshirë këtu toponimet që kanë të bëjnë me qytetet që janë në Maqedoninë perëndimore, Ohër, Struk, Dibër, Kërqov, Tetov, Shkup, Kumanov e Gjetju. Që të mund të atë e kalëm këte, do të bëja një sugjerim dhe një porosi të gjithë botuesve, të gjithë dashamirëve të kulturës shqipe, që punën të cilën e kanë marrë me seriozitet, ta kultivojnë ashtu si ka hije, të përgatiten me njerëz profesionist,
me redaktor të cilë do të nxjernin dhe do të bënin atë redaktim si duhet, që të kishte një theks dhe një originalitet të gjuhës shqipe dhe kulturës së saj, e jo vetëm për ta bërë formalisht. Ju them kështu me seriozitetin më të madh se në shumë aspekte këta botues jo vetëm që nuk duan ta luajnë rolin, po më tepër i japin karakter komercial. Duke dashur që nga libri, nga teksti shqip, të mos themi edhe për librin shkollor shqip që s'kan pas rast të botojnë, sepse ajo për fat të keq edhe sot e kësaj dite është monopol i shtetit dhe i shtëpisë botuese Prosvet Notel. Cilët janë qëllimet të cilat ne duhet t'i arrijmë dhe duhet t'i bëjmë në të ardhmen? Për veten time e quaj veten si një pikë uji në det atje ku veprojnë atë institucion, për të dhënë një kontribut që do të duhet të ishte i pranueshëm për gjithë ne shqiptarët që jetojmë në Maqedoni. Po këto forma dhe këto mënyra, në qoftë se ne vetëm i kritikojmë nga anësh dhe nuk futemi në ato pore për t'i zbërthyer dhe për t'u dalë deri në fund në skaj, nuk do të mund të arrijmë që t'i kemi ashtu si duam ne lehtë, por gjithnjë do t'u lëmë që atë monopol ta kenë të tjerët. Dhash Zotin të ardhmen, atë të drejtë do të mundohemi ta fitojmë vetë, sepse pa angazhim konkret, pa sakrifica, askush nuk do të na servonte gjërat ashtu si dëshirojmë dhe si duam ne. Libri shqip sot, libri i leximit që po, do me thënë, i jepet një pompozitet të madh, dhe libri i gramatikës do bëhet si pas standardeve të cilat tani enti pedagogik republikan i riemruar në biron për zhvillimin e arsimit, do t'i nxjerrë me forma dhe metoda të reja, me plan programe të reja, dhe më kam bindjen që ai këshill pedagogik që është një institucion tjetër që formohet në kuadrë të qeverisë jashtë entit pedagogik republikan, do të ketë edhe përfaqësues shqiptar, dhe ata përfaqësues në mënyrë shumë serioze do t'i qasen punës për të bërë tekste, do me thënë, për të dhënë, do me thënë, të drejtën ose vizën teksteve shqipe ashtu si duhet të ishin me të gjitha ata kriteret që i kërkon gjuha, kultura dhe interesi i përgjithshëm i ynë kombëtar. Në këtë drejtim, ka shumë gjëra për të biseduar, nga që organizatorët kanë paraparë që koha e bisedës të jetë vetëm 5 minuta, unë për fillim do të thoja kaq, duke dashur, duke juftuar të gjithve, kush në mënyrën dhe formën e vetë të kontribuoj për të dalë për kësaj. Se mënyra vetëm e të kritikuarit nga anësh, besoj se nuk e zgjedh problemin dhe çështjen për të cilën ne jemi të interesuar. Ju falenderoj. Realiteti politik shqiptar është ai që është, siç dihet, Shqipëria, shteti shqiptar, Kosova, protektorat, Maqedonia, me përpjekje për të realizuar të drejtat e veta shqiptarët Maqedoni brenda sistemit, shqiptarët e Maletzi ashtu, kemi edhe një pjesë të konsiderushme të popullit jashtë në Evropë, shtetet e bashkuarat Amerikës e tjera. Nuk duhet të harrojmë se dhe atje ka fëmijë shqiptarë që duhet mësojnë të ligjërojnë Shqip, që duhet ruhet identiteti i tyre kulturor dhe etnik dhe gjyqësor. Tashti, ne shikojmë problemin e teksteve shkollore në vitin 2000. Kjo çështje ka një histori prej fillimit, prej nënveçilharqit e Sami Frashërit, Jani Vretës, Naimit e tjerëve, ka një histori që pastaj fillon prej 45-ës e këndej, dhe është kjo gjendje e sotme. Mirisht, nuk mund t'jemi as pak të kënaqur me gjendjen e sotme të teksteve shkollore në krejtë hapsirën shqiptare. Tekstet shkollore tek ne lënë shumë për të dëshiruar në çdo pikpamje, përmbajtësore, gjyqësore, metodike e tjera. Dhe lënë për të dëshiruar të gjitha tekstet, të gjitha lëmenjve, të gjitha lëndëve, të gjitha niveleve të arsimit. Po, tek ne janë edhe disa probleme specifike. Unë mendoj se inteligencia shqiptare, institucionet arsimore, mekanizmat e tjerë, politik e të tjerë, në kretë hapsire shqiptare, në atë parë në Shqipëri, në Tiranë, në Prishtinë, në Kosovë, në Shkup, Tetovë dhe në visë e tjera, duhet të merrem i vesh, ndoshta duhet të formojmë edhe një trup të veçantë, qoftë edhe jo institucional, mase për intelektualisht të përbërë, i cili do të bëjë një projekt rëndësishëm për këtë çështje.
Çka duhet? Unë mendoj se është koha e fundit, bile ka kaluar koha që ne të harmonizojmë plan programet mësimore dhe të krijojmë tekstet të përbashkëta mësimore. Posaçërisht, për lëndët të cilat kanë ndikim të madh në formimin shpirtëror të nxënësve, siç është gjuha shqipe, letërsia shqipe, historia, gjeografia, arti figurativ, arti muzikor e ndonjë tjetër. Ne ende nuk e kemi bërë këtë. Pas 90-s kemi shpresuar se ky proces do të shkojë më lehtë me që ran barrierat ideologjike, me që ra sistemi totalitar komunist, me që u krijuan disa mundësi të komunikimit, interkomunikimit shqiptar. Por megjithatë në këtë drejtim është bërë shumë pak, ka pasur sigurisht edhe vështirësi objektive, por për shumë çka përgjegjësia është e faktorit shqiptar. Disa ne jemi të prirur të fajsojmë të tjerët, por ne disa punë nuk i bëjmë vetë si duhet ose i bëjmë shtrenjtë. Këtu u apostrofua shtëpia, do të quaja lirisht famkeqe, Prosvet Nodello. Prosvet Nodello ka bërë një krim me nxënësit shqiptar, ka bërë krim, mire quajti Azami, studenti i një dikushëm, një genocid kulturor. Nëse ju e cenoni gjuhën e dikujt, nëse ju e impononi dikujt përmbajtjet mësimore që mund të jenë denigruese, fyse për ata njerëz, nëse ju e impononi atyre trajtat slave të vendbanimeve të tyre në të cilat ata jetojnë më shekuj, me shekuj, edhe para ardhjes së slavëve në Ballkan, ky është një krim. Dhe ne këtë krim e kemi lejuar. Bile, unë mendoj se ne jemi edhe bashkëfajtorë. Do me thonë, Prosvet Nodello është pjellë një politike të caktuar. Ajo politikë është recidivi asaj kohës gjuhetisë shtrigave mbi shqiptarët, po sa që ishtë mbas vitit të atë një, po edhe më përpara. Politika Macedonasë, sikur se edhe Jugoslave, ndë shqiptarëve ka qenë të mërësisht diskriminuese. Në Macedoni, veçarisht në periudën 81-89, 90, është eksperimentuar, dhe më thënë, me një genocid mbi shqiptarëve, genocid kulturor, po edhe të formave të tjera. Më vonë pastaj ky genocid kaloi në Kosovë, pas suprimimit të autonomisë së Kosovës edhe pas riokupimit të Kosovës të 89-90. Dhe në Kosovë ndodhi ajo që ndodhi, siç dihet. Po, unë mendoj se këtu në Maqedoni, që nuk është zgjidhur ky problem, po sa që ishtë pas 90-s, pas legalizimit pluralizmit politik, pas heqjes së deliktit verbal, fajtor janë edhe shqiptarët, në rast parë faktori politik shqiptar, i cili është pjesëmarrës në qeverinë e Maqedonisë, dhe jo sot, po është pjesëmarrës që 10 vjetë, që 8 vjetë s'paku, prej 92-shës, dhe janë fajtore dhe intelektualet shqiptarë. Unë mendoj se të gjithë ata intelektualë shqiptarë në Maqedoni, që edhe pas 90-s, kanë vazhduar të bashkëpunojnë me Prosvet Nodellën, duke botuar tekste shkollore, ku shkupit i thuhet Skopje, ku manastirit i thuhet Bitola, ku Ohrit i thuhet Ohrid, ku Dibrës i thuhet Debar, Kërçavës, Kiçevë e tjera, nuk mund të kenë asnjë arsyetim para vetë vetës, as para të tjerëve, bile i detyrojnë falje opinionit shqiptar në zënzve të cilve u a kanë ofruar ato tekste. Me asnjë çmim nuk dashur të lejohet ajo. Me asnjë çmim, asnjë problem nuk zgjidhet pas u problematizuar. Është dashur më mirë në zënë se shqiptarët mbeteshin 2 vjet pa tekste fare, se sa të vazhdoj ende me problemin banal, të mërësisht banal të Skopjeve. Që do të thotë kjo? Kush e lejon këtë në botë? Kush e lejon këtë aqë ma shumë 10 vjet pas përmbysjes së sistemit komunist në Evropën lindore, pas legalizimit, pluralizmit partijak? Vetëm ne e lejojmë, sepse mjeri shpesherë të ne vepronën dhe psikologjia e robit. Pra ndë unë bëj apel të intelektualës shqiptarë, kolegët e mi, që ta përkrahin iniciativën e krijimit të një shtëpie botuset libri shkollorë Shqipë në Macedoni. Rruga e botimit të teksteve shkollorë në Kosovë ka një histori. Shumicës e njerëzve është e njohur, ajo që nga që më njerë pas luftës së dytë botërore ka zënë fillë, me botimin e abetare Skëndimi i parë, një nga autorët që është edhe Mehmet Gjevori, pastaj me botimin e teksteve shkollore për shkollën Shqipe në Kosovë janë marë botuësit si Mustafa Bakia, më vonë Rilindja,
në një periud nga viti 1962 e deri në viti 1970 është marë reparti i entit të tekstet mjetët mësimore të Beogradit në Prishtinë, kurse që nga viti 1970 me botimin e teksteve shkollore është marë institucioni i pavarur, i specializuar për këtë i quajtur enti i teksteve dhe i mjetëve mësimore i Kosovës. Ka botuar gjatë kësaj periudhe, do thotë, tekstet shkollore për gjitha nivellet arsimit dhe edukimit, ka botuar dokumentacionin e tërësishëm shkollor, si dhe mjetët mësimore. Mund të them se brenda kësaj periudhe, që nga viti 1970, filloi fal faktikisht kuadrit i cili ishte krijuar dhe për ditën më tepër krijohej në Universitetin e Kosovës, u krijuan një numër i madh i teksteve, mund të them se u plotësuan nevojat për tekste. Në fillim pjesa më e madhe e tyre ishin të përkthyera, por gradualisht ato u zëvendësuan me tekste origjinale të autorëve shqiptarë. Ishte kjo punë e cila eci, si eci deri në vitin 1989, kur patëm një sulm pak më, më të organizuar, filloi faktikisht një fushat kundër gjithë asaj që ishte krijuar në arsimin dhe kulturën shqiptare. Kuptohet në atë periudhë, do të thotë, filloi një diferencim politik, filloi diferencimi dhe i autorëve dhe problemi i teksteve, problemi i largimit të autorëve nga tekstet e tjera, por që nuk zgjati më shumë se që do thotë eci ashtu deri në vitin 1989 ajo farfushate e organizuar e Serbisë kundër arsimit dhe kulturës shqipe shqip në Kosovë, faktikisht deri në vitet 89 kur u mor autonomia, ajo në lëmin e teksteve shkollore u shpreh faktikisht në futjen e masave të dhënshme edhe në entin e teksteve të mjetëve mësimore të Kosovës me 1991. Me këtë rast i gjithë kuadri arsimor u largua nga puna, faktikisht nga arsimi Shqipë në Kosovë kërkoj të punoj si pas ligjeve diskriminuese të Serbisë. Këtë kuptohet as shkollat në përgjithësi në Kosovë, as institucionet arsimore në Kosovë nuk e pranuan, por i rezistuan me vendosmëri. Prandaj, ju është njohur organizimi shtëpive shkolla, puna e arsimtarëve dhe pat ardhura personale e tjera sakrifisa që janë bërë. Në këto rrethana, të një okupimi klasik, duhet të vazhdoj puna e institucioneve të arsimit. Në këto rrethana vazhdoj punën edhe enti i tekstit dhe mjetët mësimore i Kosovës. Më lejani vetëm shkurtimisht të themë, në vitin 1992, kjo end arriti të botoj vetëm 7 tituj të tekstit shkollore. Tiri botoj, kuptohet, ishin libra të lezimit prej klasës së 2 deri në klasën e 8 dhe abetarja. Unë të themë se abetarja u botua në sajet të ndihmës se një donatori të një biznismeni shqiptar që jetë në Zvicër. Aje i hoqë shpenzimet e shtypit në ato rrethana, abetarja u shtyp në Itali, në një shtyp shkoj në Itali, dhe bani një rrugë për afro 8 mujsh që të arri në duart e nëzënzme në Kosovë. Unë nuk e di ashtu dikush nga Gostivari, por e di se një depon në Gostivar ka qëndru një kohë gjatë. Në pa mundësi të kaloj kufirë. Por, me gjithat edhe jo, në ndërkohë ka kaluar kufirën dhe ka mrit të nëzënsit. Do të thotë, në vitin 92, 8 tituj gjithësejt, në vitin 93, 11 tituj, në vitin 94, 29 tituj gjithësejt, në vitin 95, 37 tituj, 96, 76 tituj, për të mrinë në vitin 1997, në 160 tituj, rrëth 160 tituj të tekste o shkollore për gjitha nivellet arsimi që u siguru. Në këto rrëthana, pikrisht këto rrëthana, trëndat, veprimit, ne i shkrytzuam dhe u organizuam përbashkëpunim në planin kombëtar. Me përbashkëpunim
me shtëpin botuese të librit shkollor në Tiranë, edhe për bashkëpunim me institucionet arsimore të Shqipërisë. Po hapi i pari ishte qasja harmonizimit të planeve dhe programeve për lëndë kulturës të gjuhës, historisë të kulturës kombëtare në përgjithësi. Ishtin punë të vështira ato bëshin, vështirë kaloi kufiri, por grupet e saktuara të njerëzve që ishin të angazhuar në këtë punë me sakrifica të mëdha, kalonin kufirin, andej e këndej, disa takimi, jënë Strug, jënë Tiranë, unë pretë që programet për gjuhën dhe letërsinë të harmonizohen, prej histori po ashtu, për edukatën qytetare po ashtu, e cila u fucilën dhe renë shkollat në Kosovë, edhe për gjuhë të huaja po ashtu. Fillën në vitin 1994, filloj botimi i teksteve të para shkollore, të përbashkëta në këtë rrethana, në midis shtëpisë botuese të librit shkollor në Tiranë dhe në Prishtinë. Për të arritur që gradualisht ky numër të shtohet diku në 90 tituj sot sa janë që qarkullojnë njësoj, si në shkollat e Shqipërisë, ashtu dhe në shkollat e Kosovës. Kuptohet, ka dallime të vogla sa i përket specifikave të mjedisit që janë të kuptueshme, por tekstet janë ato që janë të autorëve të njëjtë, shpeshherë grupeve të përbashkëta ato autorëve, apo të autorëve që kanë qëlluar faktikisht në ato tekste. Ne kemi konsideruar edhe vazhdimisht konsiderojmë se në këtë punë të zgjerojmë pak atë rrethin, të përfshihet mbar hapësira kombëtare. Kur i kemi hyrë kësaj pune të përbashkët, në ato rrethana shumë të rënda, të jetës, e të mos flasim për veprim, ne kemi pas parasysh se do të ketë vështirësi, do të ketë ndjekje, gjitha, por e kemi qenë po ashtu të bindëm në një çështje se politika e cila do të përpiqet të pengojë atë punë nuk ka perspektivë. Në Shqipëri, monopoli i shtetit mbi librin shkollor është tashmë i trashëguar prej vitesh, ka 50 vjetë. Aktualisht vazhdon të jetë monopol i shtetit mbi librin shkollor. Në më thënë, shqetësimi që ka në botusit shqiptarët Macedonisë nuk është një risi, po është një shqetësim që egziston edhe ndër botusit shqiptarë në Shqipëri. Mendoj që është një shqetësim që kanë dhe botusit shqiptarë në Kosovë, pasi aktualisht edhe aty ka një ndërmarje që ka qenë shtetërore, edhe aktualisht është në strukturat e UNMIK-ut. Unë mendoj që ka një specifik veç libri shkollor në Shqipëri, sepse ne problemet që kemi, si në lëmin e libri teksteve shkollore, ashtu dhe problemet e tjera që kemi në gjitha sfere që tashmë janë publike, edhe ne i dim shumë mirë midis nesh, i kemi midis shqiptarësh dhe mundësia për ta gjetur gjuhën mund të jetë më kollajt, sepse nuk kemi mbi kokë struktura të shtetit Maqedon, apo struktura të shtetit Serb, apo struktura të UNMIK-ut, i cili në basë se këtë vit diçka ka bërë në fushën e arsimit, por për mua nuk ka bërë asgjë në fushën e kulturës. Aktualisht, libri shkollor në Shqipëri ka një shtëpi botuese, potenciali është me të vërtet shumë i lartë, po të bazojmë tek shifrat, botohen mbi 200 tituj në vit, tekste shkollore, dhe botohen dhe ribotohen, sepse paka shumë tekstet, një pjesë e madhe tyre ka nevojë vetëm për ribotime. Bëhet fjalë mbi rreth mbi 4 milion dollar, të cilat shteti shqiptar i subvencionon për tekstet e librit shkollor dhe pastaj diçka edhe nga vetë nxënësit që i blejnë. Një pjesë pastaj shtohet nga fondet e Bankës Botërore, domethënë këto vitet e fundit Banka Botërore ka intervenuar, ka ndërhyrë për të mbështetur librin shkollor shqiptar me kushtin që shumë shpejt dhe tash tashmë është vënë afati viti 2002 përfundimisht. Libri shkollor i Shqipërisë duhet të bëhet problem dhe subjekt i të gjithë subjekteve dhe shpive botuese private dhe të hiqet monopoli i shtetit mbi librin shkollor. Sot në Shqipëri prodhohen mbi 4 milion copë libra, të cilat të gjitha totalisht, ashtu si që prodhohen, ashtu dhe manegjohen nga shteti, në përmjet një ndërmare që quhet ndërmare e librit shkollor, e cila shpesh është bërë objekt dhe subjekt i goditjeve nga shtypin, nga botuesit, edhe për element që mund t'jenë vënë në reje në fushën e shpërdorimit.
Botuesit shqiptar, që kur janë krijuar, do themi që detyria shqiptare në Shqipëri është e re, ka vetëm 10 vjet që e ka mbushur nga dalja e shpive botuese të para private, edhe në të kaluarën shpive botuese artistike kanë qenë vetëm shtetërore. Kanë kërkuar vazhdimisht që të ndërhyjnë, të dhënë dhe ato aktorë të jenë në sferat e atyre rrethave që hartojnë librin shkollor. Dhe kjo jo duke u nisur nga interesat e thjeshta private, që një shpive botuese private të hyjë të përfitojë, meqense bëhet fjalë për libra me tiraje shumë të larta dhe përfitimi sigurisht është më i madh, por duke parë këtë në interes të gjithë shoqërisë shqiptare, në interes të arsimit shqiptar, në drejtim të freskimit të informacionit, sepse edhe ne ka akoma libra që ka 20 dhe 30 vjet që vetëm ribotohen dhe informacioni ka ngelur ai pas luftës dytë botërore. Duke parë këtë në interes të rritjes së cilësisë së teksteve, sepse duke futur elementet e konkurrencës si në çmim dhe në cilësi, kuptohet që ai që do të fitojë do të jetë nxënësi shqiptar dhe shoqëria shqiptare, sepse do të përfitojë tekste më të lira dhe të më të arrira artistikisht. Gjithashtu, duke futur konkurrencën si një element i domosdoshëm i shoqërisë ku ka hyrë tashmë Shqipëria mbas periudhës totalitare, do të bëhet i mundur eliminimi ose do të thoshë ulja e ndjeshme elementave korruptiv, të cilat ne shpesh na mundojnë në shoqërinë tonë të re. Është një kusht i Bankës Botërore që këtë vit neve janë zhvilluar disa seminare me mbështetjen e saj që libri shkollor të futet si element i konkurrimit edhe për shpive botuese private. Dhe programi pilot ka për të filluar që këtë vit për rreth 10 apo 20 tituj, ndërsa në vitin 2002 do të bëhet privatizimi i plot i ndërmarrjes së librit shkollor dhe pastaj ky fenomen, ky problem nuk do të ekzistojë më dhe për shoqërinë shqiptare. Shqetësimi që ka shoqata e botuese është më së i drejtë, fakti që në një festë të madhe të tjetër të librit ngrihet si aktiviteti ose veprimtaria e parë, domethënë tregon që edhe ne mendojmë po ashtu, që gjithë shoqëria shqiptare këtu në Maqedoni është e shqetësuar për këtë fenomen, jo thjesht që të marrin pjesë shpirt botuese shqiptare dhe të përfitojnë nga tirazhat apo nga shtypja, por duke parë këtë si një element thelbësor për të marrë pjesë të gjithësisht në hartimin e këtyre tekstëve në bashkëpunim shumë më të ngushtë dhe me intelektualët përparimtar shqiptar, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Shqipëri dhe në Kosovë dhe kudo që janë. Unë mendoj që do të ishte një detyrë e madhe për të konkuruar shpirt botuese maqedonse me staf personeli shumë të përgatitur edhe me përvojë, me fuqi ekonomike dhe me fuqi teknike të lartë, do duhesh që ky nivel të kërkohej dhe të rritej vazhdimisht nga shpirt botuese shqiptare këtu, sepse në fund fundit nëse do të përballohemi me elementin e konkurrencës, atëherë do të fitojë ai që ka elementet për të fituar një punë të tillë që mund të hidhet nga shteti Maqedon të thonim në konkurrim. E tjetër do të ishte bashkëndimi i ngushtë, siç e thash, me forcat përparimtare kudo që janë. Unë mendoj një gjë, do më thënë jashtë këtyre zyrtarizmave ose po konferencave për shtyp, që në qofë se intelektualës shqiptarë, populli shqiptarë, i vë vetës një detyrë dhe është i vendosur për të kërkuar diçka, unë jam i bindur që ai do të arrijë në fund. Dhe mjafton që të themi vendosmërinë e popullit shqiptarë në Maqedoni, për shembull për të pasur universitetin e tij, pavarësisht nga pengesat, pavarësisht nga të gjitha llojet e makinacioneve që po bëhen në plan kombëtar dhe ndërkombëtar, do të arrijë dita dhe po arrin dita që të ketë universitetin e tij tashmë të njohur edhe nga shteti Maqedon. Ose siç ishte rasti më konkret i futjes së librit shqip në Maqedoni në rrugë zyrtare, sepse me sheftas apo me pakicë apo nëpërmjet trastave apo pakove edhe ka hyrë. Mund të thoja që kur është vendosmëria, është dëshira, atë çdo gjë arrihet siç u arrit me këtë panajir që unë mendoj do të ngelet gjatë në kujtesën e atyre që e ndjejnë peshën e vërtet të librit që ka në kulturën e një populli. U tha nga diskutantët, kjo është fjalia e fundit, që si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni, kudo që ka, shikojmë që kudo ka probleme kur bëhet fjalë për trajtimin e librit shkollor, si për hartimin e tij, ashtu edhe për menaxhimin, për shpërndarjen, për rritjen, për unifikimin e programeve, për përmirësimin e strukturave me radhë. Pra në këto probleme ne pam që kanë gjashmëri midis tyre, ashtu siç ka dhe specifika në varësi të territoreve ku jetojnë shqiptarët. Por unë mendoj që ka një problem përbashkët që duhet vënë theksi të gjithëve dhe duhet luftojmë të gjithë së bashku. Të arrijmë që tekstet shqipe të jenë unike në të gjitha trojet ku ka shqiptarë. Faleminderit. Thank you.
Thank you.